Pas një ecurie jo pozitive të ekonomisë së vendit e cila u përgjysmua në 6 mujorin e partë të 2019, skepticizmi e ekspertëve vion edhe për vitin 2020, me goditjen që dha tërmeti 26 nëntorit, që detyroi financat të ndryshon edhe disa zërat të buxhetit, ekspertja për ekonominë Elona Shehu, shprehet se tashmë është akoma më e vështirë të realizohet objektivi prej 4.1% për rritjen ekonomike. Duke filluar që nga eliminimi i investimeve publike, të cilat janë ato që japin frymarrje ekonomisë. Pra, në momentin që ti heq investimet publike dhe nuk ke një plan të qartë se kush janë investimet e huaja direkte që do të thithës me ato paket fiskale që ti parashikon, atëherë është pak skeptik edhe niveli 4.1% i rritjes ekonomike. Por çfarë mendojnë qytetarët për situatën ekonomike? Nga vitin vit ka gjithmonë progres. Ai që ditë punoje ka dhe para, ai që s'di, s'do ketë kur. Parat janë zvoglu shumë, punë nuk ka, fukaralliku është te i mase. Ajo që nuk më përqenë fare, është për rinin. Rinia e pa punë. Këtu më vjen keqë. Rinia është e ardhë me këti vendi. A do të kemi më shumë para, thua, këtë vit? S'ma hamenja. Knaqim me kaj që kemi. Ne shpresojmë, më mirë do bëhet. Nga ana tjetër, ekspertja Elona Shehu argumenton edhe situatën e vështirësuar në të cilën ndodhet biznesi në këtë kohë. Sipas saj, ndryshimi i vazhdueshëm i sistemit dhe i politikave tatimore e bën biznesin të pasigurt për të investuar, si dhe një familje e çon drejt kursimit. Pra, shpeshtia e ndryshimit tatimeve nuk tregon gjë tjetër, vetëm një paqëndrueshmëri politike tatimore. Pra, i bën në të njëjtën kohë të pasigurta fitimet që do të marrë biznesi dhe të ardhurën neto që do të marrë individi në një familje të caktuar. Shehu sugjeron që paketa fiskale si dhe ligjet tatimore të kenë një jetëgjatësi më të madhe për të parë efektivitetin e tyre, ndërkohë buxheti i këtij viti është parashikuar të arrijë në nivelin e 509 miliard lekëve.